Burrat shqiptarë kanë filluar t'i bjen bythës në masë. Pra ndaj dhe ligji nuk funksionon me. Pra ndaj dhe familjet janë degeneruar. Pra ndaj dhe kurvulli ku ka kapur stratosferat. Pra ndaj nuk funksionojnë me ligjet. Ashtu de, tani, e disi thonë një muabeti, shkërdhet të shkërdhejnë. A? Ashtu, ju shkërdheni me pistolet, ne do shkërdhej me kalash. Edhe do ta shofim pastaj, se kuj do t'i haj bytha më mirë, do fitoj. Do ta shofim më mirë, do ta shofim. Apo sa feti që lpin pidhin e almës. Po kush më do ta mbroj atë vend më? Po kush më do ta bej atë vend më? Kush mëre, kush? Gejushat mëre, gejushat. Ore këta du gishtin bythore. Gishtin bëthare, me kolare pa kolare. Krejtër, krejt. Or, krejtore. Po krejtë o gjoni mu janë 600 veta live. Gishtin bëthare.